Pas një periudhe një javore të mungesës së vaksinave, të dielën e 23 majit në Shqipëri, mbërritën 60.000 doza kineze nga Sinovac. Albanian Post ka vëzhguar nga afër procesin e vaksinimit të hënën në sheshin Skënderbej. Në qendrën më të madhe të vaksinimit vjet re se situata paraqitet shumë e qetë. Pothuajse asnjë qytetar, vetëm staf mjekësor ndon se është lajmëruar nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manesterliu se tani më kanë mbërritur vaksina kineza. Edhe pse më herët qytetarët u shprehën të shqetësuar për mosmarrjen ende të dozës së dytë, te kjo qendër vaksinimi nuk kishte radhë. Deri më tani mbi 716.000 qytetar kanë marrë dozën e parë të vaksinës. Ndërsa, mbi 212.000 kanë marrë dozën e dytë. Katër janë vaksinat e përdorura në Shqipëri: Pfizer, AstraZeneca, Sputnik V dhe Sinovac.